Kush është shefi i udhëtimit? Ja, kush komandon? Jo, shikoni në skuadër. Kot fitë se. Shefja e skuadrës është Laura. Laura. Dhe kemi një disiplinë në skuadër, për shembull. Vendosim që sot do bëjmë pushim, do flëm në drek, nuk do dalim. O sa mirë. Flëm. Nesër do vizitojmë një gjë, por shiko, do bësh dhe një përpjekje, më thonë se mas kësa i gjë, ke dhe një atrakcion tjetër. Pra jeni të koordinuar. Po, normalisht, shiko, ne që kur nisem, jo nisemi të përgatitur. Normalisht, unë këtë vit nuk kërse i kushtë, jo se si kushtova rëndësi, po s'kisha ka dhe kam punuar thjesht një muaj për pare se të shkoja. Ama një muaj unë punoj që bëjnë të nërarin, imagino të shkosh në një hapsiraj shumë të madhe dhe sa është Kina, dhe do rish një 4 javë, se ku do shkosh, çfarë do bësh, çfarë do shikosh, si do ta ndash kohën, si do ftohesh nga vendi më patjetër. Ne ju pyetëm në dal në transmetim, po 4 javë keni shpenzuar atje. Unë ne kemi shpenzuar 4 javë atje dhe unë kam shpenzuar një muaj duke u përgatitur. Për një muaj duke u përgatitur për Kinën. Çfarë mori më shumë kohë për t'u përgatitur? Se një muaj për të ftuar se si do ndërtoja itinerarin. Më duhet lexoja shumë. Sepse mund të lexosh shumë, ka shumë informacion në interneti, kanë dalë këto tulset e reja të AI-t që ta bëjnë gati itinerarin, po puna është sa të përshtatet ty. Inteligjenca artificiale. Po, sa të përshtatet ty ajo? Dorë që ka dhënë këto review të njerëzve. Pati blogjet, por ka diçka që një udhëtar që udhëton ta zëm që është nga Amsterdami, nuk ka të njëjtat shije me ne. Është drejtë ashtu. Plus që ti duhet të shikoje distancat. Fillimisht unë nuk arrija ti përfituroja dot se sa shumë se sa distanca të mëdha ishin dhe kur përgatita itinerarin fillimisht dhe ja çëm një miku ton i cili ka qenë në Kinë, edhe ai qesh dhe i thot Rezarit, shumë ambicioze kjo gruaja jote. Edhe protokolli kinez do ta kishte zilidhe, s'do ja dilte dot. Dhe ja doli ti një herë, ta deri atë shërë e reduktova, Por po ja dolëm. Do të thonë kishte ditë që ne udhtonim 1600 km, por mos harroni, trenat në Kinë ecin me 400 km, 380, 400 km në orë. Super trena. Së të ndije i fare. Vjen dy lekshin edhe që ndronë të kaqë. Pa, do më thënë, kjo nga bëri që uftimi mos në lëtë. A, janë një detaj që e vlem. Pa. Në gjitha qytetet këshkuam, nga 30 milion që kishë nga i, dhe në qytetet si Rogozhina që ishin me 10 milion. Rogozhina e Kinës. E Kinës. Që quaj e vogël. Pa, besojnë gretë në ishin të vetëmi turistë evropianë. Pa. Se të vetëmi. Të vetëmi. Po, s'para, s'para kishte turist për rëndimarë, nuk para kishte. Ka që vërtet ishte kjo, sa që kur ishim në ndonjë kompartiment treni, rini në shikonin kësho. Pastaj... Ishtë ju egzotik. Po, me ishtë egzotik vërtet. Pastaj në bërin keqes, a më ndoj një foto? Wow! Në kjo filloj dhe ndonë dhe shpesh, kështë asë Laura, si një bërë, një bërë si qifti Kardashian, se këdoj në shkoni, bërin një foto, se kështë kërësi... A u a thonim se arsye, apo e mërë të shkoni? Filluam të ledzonim, filluam të ledzonim, dhe në qytetet që ishin në brëndësi të Kinës, të cilët nuk është se ishin shumë në kontakt me turistët e huaj, por treti një evropiani bënte shumë përshtypje që duke nisur që nga fëmijët s'para kishin parë, nuk është se ishin shumë të ballafaquar dhe ne i dukeshim shumë të çuditshëm siç ne, ndoshta na janë dukur kinezët në vitet 70, ose bëhem